Mundësi shumë e mirë. Tokë afër portit, ja ku jemi. Ja. 150 metra nga porti Porto Romanes. Buzë autostradës kemi 11.300 metra mundësi për kapanone, për lloj-lloj biznesi, magazina. Mund të punoni vetë, mund të jepni me qira. Zotria e ka mbush. Shikoni, e ka mbush me dhe e keni të gatshme. Keni një i ballorët autostradës mbi 75 metra katrore. Do në mbi 75 metra gjatë ballorëve. Kemi një gjatësi rreth 150 metra. Super okazion, 34 euro metrin. 34 euro, mos më kërkoni më lirë, mos më kërkoni më afër portit. Më afër nuk ka ku shkon. Ja ku ka porti, ja ku keni. Tu keni detin, keni portin, tu futit gjithë Europa. Gjithë Europa zbarkon këtu. Dhe e merr materialin nga vapori direkt 150 metra ke magazina jote si të kesh nesër këtu. Super, super okazion. 34 euro metri. Keni 11.300 metra tokë për shitje. Ja, keni një buzë autostradës, ja. Ku doni më mirë, ku doni më afër. Pra, mos kërkoni më afër portit se nuk ka më. Janë raste të rralla. Shumë të rralla janë këto variante. Të shanse. Ja, u keni. 75 metra është gjerësi. Ballore, ballore me autostradën. 100, rreth 150 metra në tjetër shtyllat, atje e kufiri. Dhe atje është rrugë tjetër që del te do lidhet me autostradën atje. Telefononi ke Afrim Hasa dhe ke Gjen Marku këtë pronë që ta bani t'jujën. Nxitoni të okazioni se nuk vjen ma ki variant. Po jo them me bindje, me shpirt se ki variant nuk vjen ma. Harroni. Të jetë kaq afër portit, kaq afër detit, kaq afër një vendit punës, një vend prodhimi, nuk keni shans ta keni ma. Ju përshëndesim. Lejohet për kapanone, nuk është zonë e bllokuar.